Një postoblok i gjendarmerisë turke në provincën lindore Agri ishte shënjestër një sulmi kamikaz të militantëve të Partisë Punëtore të Kurdistanit. Sipas raportimeve, sulmi shkaktoi 2 të vdekur dhe plagosi më shumë se 30 persona. Viktimat ishin pjesëtarë të forcave të sigurisë. Media turke raportuan se sulmi u krye me një traktor të mbushur me 2 tonë eksploziv, që u aktivizua nga drejtuesi i saj pranë postoblokut, orët e parë të kësaj të diele, pranë kufirit me Iranin. Në një deklaratë ushtrisë turke theksoi se në mëngjari u gjetën edhe sasi armësh. Gjatë dy javëve të fundit, Turqia shprekur nga një valë sulmesh të militantëve kurd, që e detyruan Ankaran të kundër përgjigjej duke sulmuar pozicionet e tyre. Turqia ka ndërmarrë qindra sulme ajrore ndaj bazave të Partisë Punëtore të Kurdistanit, në të dy anët të kufirit mes Turqisë dhe Irakut. Por ky nuk është fronti vetëm i luftimeve, pasi në objektivat e ushtrisë janë edhe pozicionet e xhihadistëve të Shtetit Islamik. Si Partia Punëtore të Kurdistanit, ashtu edhe ISIS, konsiderohen organizata terroriste nga Turqia. PKK po lufton për një shtet autonom kurd, që për vitit 1984 kur nisi kryengritja dhe që prej asaj kohe janë shënuar mbi 40.000 viktima.